Hello, hello! Unë jam Vera dhe mirë se vini një tjetër video time. Si që shikoni edhe nga pozicionimi, jam këtu tek kuzhina dhe tek pjesa e frigoriferit. Edhe nga titulli e keni kuptuar që kjo do jetë nuk është një vlog, do jetë një video e shkurtër, por mendoj që do jetë një video që do ju ndihmoj shumë, edhe do japi disa ide, nëse juve nuk ju ka shkuar mendja deri tani, që të se si të mirë organizoni javën tuaj përsa i përket ushqimeve. Besoj se gjithë bijem në një mendim kur themi që bëhet për ditë më e vështirë, për ditë e më të shtrenjta të çmimet, jo vetëm të gjërave jo të domosdoshme, si që janë veshje e tjere tjere, ne, se veshje deri diku janë domosdoshme, mënyrën se si abuzojmë ne nuk janë të domosdoshme, janë për qef, mirë po ushqimet, gjë që është vërtet e domosdoshme, po e shikojmë që po rriten çmimet ditë për ditë. Unë kam filluar një praktik që kam filluar dikush nga gushti, do më në që kur erdhëm pas pushimeve, edhe kam parë që më ndihmon shumë edhe në kursim, edhe në planifikim, edhe më ula të stresin se çfarë do gatuaj, sepse edhe pse mund ta kemi frigoriferin plot, mund ta kemi kuzhinën plot, gjithmonë kemi atë idenë, çfarë do gatuajmë sot. Edhe pyesim gjithë dhunjan, edhe që të gjithë thonë, çfarë duash ti? Edhe kjo pjesa që askush nuk t'i jep ne ndonjë ide është akoma më e mërzitshme, pyesim maman, motrat, njerëzit që njohim, çfarë ke ti për darkë që ta bëjmë neve për drekë etj etj. Kështu që ajo çka un kam menduar që edhe neve të kursejmë dhe të mos shkojmë në supermarket të blejmë lloj-lloj gjërash, është që dhe sidomos tani që jam te kjo shtëpi e madhe, unë shkoj tek në supermarket vetëm një herë në javë, ndërkohë që më përpara shkoja shumë më shpesh, sepse nuk e para kisha një kuzhinë më të vogël, kisha një frigorifer të vogël dhe që nuk ishte shumë i rehatshëm për të ruajtur gjë. Ky është një ngjitës magnet tek frigoriferi, siç e shikoni këtu. Upsi. Edhe unë e kam marrë në këtë lloj formati. Keni në fakt lloj-lloj formatesh, mirë po mua më ka pëlqyer kjo. Është i sponsorizuar, kjo është një gjë që juve mund ta gjeni në Amazon, mjafton të shtypni fridge, magnet, whiteboard, edhe ju i del edhe një faqe e bardhë komplet, ose mund t'ju dalin edhe kështu siç unë kam planifikuar me ditët e javës etj etj. Kemi datën nga 31 deri në 52, është data në të cilën ka qenë kjo javë. Dhe ajo çka unë kam menduar është çfarë do gatuaj për çdo ditë. Çdo ditë një ushqim ndryshe. Normalisht kam vënë këtu të gjitha ato që unë kam dëshirë të gatuaj. Dhe në bazë të kësaj që unë kam dëshirë të gatuaj, atëherë blej dhe ingredientet që më mungojnë. Duke pasur një listë gatimi, do ju ndihmojnë shumë e para njerë sepse ne verrim edhe themi gjithë kohës, si që thashmë për parë, çfarë do gatuaj, të pak të nun hargjoja gjysmën e kohës time të lirë duke me nduar o bëbë të zëbëj nesër, nërkoj që kisha plot gjëra në frigorifer, mirë po nuk doja ditë qka ndryshe, doja ditë qka tjetër. Dhe që në momentin që unë kam filluar të organizoj të gjithë ditët e javës në këtë farë forme, kam pasur mundësin që të jem më e lehtësuar nga stresi i se çfarë do gatuaj. Më përpara, idenë se çfarë do gatuaj e bëja vetëm për festa, kur kishim kryshlindje, kur kishim pashk, vitin e ri, apo në një bashkim tjetër familjar, edhe unë mendoja që okej, gjatë këtyre ditëve, unë do bëj këtë, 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 edhe në basa atyre pastaj krijoja recetat e tjere tjere. Për shëmbull, t'ju tregoj një shëmbull të sa jave, sot është e premte në darkë, që unë po xhiroj këtë video, edhe normalisht dhe postoj nesër që është e shtunë, edhe është fare thjesht, për shembull, të hënën nuk isha, harrova t'ju thoja e që kjo, ka ardhur bashkë me 4, pavarësisht se unë i bleva këto lapsat, nëse e shikoni, unë i bleva, mirë po, kur erdi kjo e pashë që kishtë ardhur dhe me 4 të vetat, gjithsesi mi janë shumë të thjeshta, shumë praktike, etj. Etj. Dhe unë i lë këtu, kam 4 ngjyra, përgjithsisht përdor vetëm të ziun, po përgjithsisht unë të hënën shkojnë në zyrë, edhe mundësia për të gatuar është shumë po shumë e vogël,
Kështu që unë gjithmonë ushqimin e të dielës e gatuaj ekstra që të jetë edhe për të hanën. Mund t'ja sugjeroj gjithve kështu që në këtë lloj mënyre e merrni ditën edhe javën më me lehtësi sesa ndryshe do ishit shumë të stresuar. Dhe unë të dielën që shkoj kam bërë qofte me lentils apo me thjerza, thjerza jeshile. E pash një kanal që është You Can Cook It, mund të shkoni dhe të shikoni, është shumë e thjeshtë si recetë dhe absolutisht qofte dolën të magjishme. Unë mundësisht atë të dielë pata edhe njerëz të ftuar në shtëpi, edhe i pëlqyen jashtë mase shumë. Shqyqyu që unë bëra çik më shumë se ç'ishte receta, kështu që pata mundësi të kem edhe për të nesërmen. Që unë tu kam shkruar salat qofte, me salat plus qofte lentils, që kam bërë vetë, dhe makarona. Makarona përgjithsisht bëhen për Marion, apo dhe për Biankën, makaronat bëhen me salsa të ndryshme, makaronat janë një ndër ushqimet më të mira që njerëzit nuk do mërziten kurrë, sepse juve jep një larmishmëri dhe ndryshueshmëri me anë të salcave dhe me anë të gjërave shtesë që juve mund të bëni aty, etj. Etj. Kështu që kjo ishte e hëna. Ndërkohë që të martën unë kam menduar të bëj supë me lule lakër dhe mishpule. Më kishte tepruar një çik lule lakër që ishte e zier nga e diela dhe normalisht në vend që ta hidhja e hodha në supë, pastaj e bëra blend, e u bë gjitha e kremoze dhe vërtet shumë e shijshme. Të njëjtën kam menduar që të bëj sallat me lakër të kuqe dhe tuna, ndërsa për Marion dhe për Bianca në risotto me kungull. Doli shumë e shijshme, shumë e mirë, edhe kështu iku edhe një ditë. Dje që ishte Thursday e njëte, kishim një salat mikse me lakër, me fasule, me qiqra, me misër, me çfarë tjetër, me kastravec, me domate dhe kriova dhe një salcë vërtet shumë të lezetshme, që është thjesht kos, lëng limoni, pak vaj ulliri, pak kri, pak piper, e përzihen të gjithën dhe doli vërtet shumë e mirë. Sot, që është e premte dhe e premtja këtu të ne është fest, sepse mbyllim punën dhe kemi mundësi të qetësohemi dy ditë rjesht. Sot kemi mish në furrë ose në tigan, varet se si do ta dojë Mario, unë kam nxjerrë ndërkohë mishin edhe po shkrim. Dhe ndërkohë për Biankën kemi edhe patate. Mund të bëj pure patatesh, por mendoj që të jenë patate, jo patate të skuqura, patate furre. Nuk Bianka nuk parej ha patatet e skuqura, në ndryshim nga shumë fëmijë të tjerë. Edhe përveç së tyre mendova që të kem edhe pak fasule. Këtu fasulja është e ëmbël. Ju tregoj një kanaçe. Nga kjo, është në kanaçe, është me salcë shumë e mirë, madje unë hapa sot gjysmën dhe hëngra për vete. Dhe gjysmën tjetër do e kemi për në darkë që të shoqërojmë patatet edhe mishin. Tunën është fare e thjesht, ne do dalim, xhiro etj. E para njerë absolutisht do ketë ngel diçka nga dita e sotme, plus që për në darkë do kemi omlet me spinaq, edhe Marius edhe mua na pëlqen shumë omleta me spinaq, ndoshta nuk e bëj thjesht omlet, ndoshta e shtoj edhe pak orizë edhe bëj burani, nuk e di, por ajo është si plan. Ndërsa të dielën, ideja që kam për të gatuar për dielën është gjell me presh. Kështu që edhe kam shkruar këtu që ta kemi edhe për të hënën. Edhe absolutisht që ta kemi edhe për të hënën, duke qenë se e thash dhe në fillim që unë të hënën lodhem pak më shumë, edhe dua që ta marr më me qetësi kur të kthehem. Preferoj të mos reflektoj shumë drita, dhe nëse e shikoni këtu keni shënime dhe këtu lista. Listën unë e bëj këtu dhe pastaj e hedh në letër, sepse duke e bërë këtu kam mundësi që të kujtojmë, oh, më mungon dhe kjo në kuzhinë, më mungon dhe kjo. Ndërsa tek notes, tek shënimet, normalisht shkruaj shënimet që unë nuk dua që t'i harroj dhe për momentin është mos harro vitamina dhe probiotikut. Që përgjithsisht ajo është çka unë doja t'i tregoja, është një ndër blerjet më të mira që unë kam bërë. Unë e kam blerë në Amazon, siç ju thash, nuk po ju lë një link, sepse mund të merrni çfarë të doni, ky nuk është absolutisht publicitet, është një gjë që unë e kam provuar, siç e thash, që nga fundi gushtit, fillim shtatori, edhe po e mbaj në të njëjtën mënyrë. Madje edhe tani që neve po flasim, unë kam krijuar në ide, edhe kam hedhur tek fletor, tek
bloku imi shënimeve, se çfarë dua të gatuaj për javës tjetër. Kjo do m'japë mundësinë që në bazë të saj të marr dhe ingredientët. Absolutisht që kësaj shopping list këtu i shtohen pastaj letra kuzhine, i shtohen nuk e di çfarë lloj gjyje tjetër që neve na duhet përveç ingredientëve për të gatuar. Ama, ajo çka unë dit ju them është që sa më mirë të organizoni planin tuaj të ushqimeve, aq më të lehtë do i keni ju. E para përsa i përket shpenzimeve, do keni mundësi që ti menaxhoni ato dhe të mos shpenzoni kot, më besoni për çka po ju them. Se juve i bëndi këto një blok shënimesh, mbas disa muesh, edhe mbas 2-3 muesh, sepse i bini që ti çdo javë ke bërë nga një gjë të re, do shikoni që keni një listë të madhe dhe të gjatë me gjërat që juve keni dëshirë të gatuani, që keni gatuar, që ju kanë pëlqyer dhe që mund t'i ribëni sërish me ndonjë ndryshim apo me ndonjë gjë tjetër. Më besoni që kjo është gjëja më e lehtë, domethënë gjëja që do ju ndihmoj pafund. Tani po përfitoj çik që mbarova tek pjesa e frigoriferit dhe po i bëj vetes një kafe. Edhe mendova që në të njëjtën kohë të flasim edhe bashk. Tani ti ka flokët se aq nuk durohen më. Edhe vërtet siç po i thoja, kjo do jetë vërtet një nga gjërat më të mira që ju mund t'i bëni vetes për sa i përket kuzhinimit. Këtu me kafen time në dorë, dua t'ju them shumë faleminderit që e pat videon time. Shpresoj t'ju kem dhënë disa ide të bukura dhe shpresoj që t'ju kem motivuar për të qenë më të organizuar me idetë tuaja dhe planet tuaja mbi regjimin ushqimor, mbi gatimin e shtëpisë, le të themi. Edhe bëni një subscribe sepse presin, domethënë video shumë po shumë të bukura presin të vinë. Edhe absolutisht kemi bërë plane shumë të bukura me Marion që mezi presim që t'i plotësojmë pakës nga pak dita ditës. Kështu që bëni një subscribe për të parë më shumë nga unë, do mundohem të postoj më shumë video të cilat janë tricks edhe hacks se si mund të menaxhojmë më mirë veten tonë, se si mund të menaxhojmë më mirë ambientin në cilin jetojmë, të organizojmë gjërat më mirë, ndoshta disa ide që më përpara nuk i kishim. Por sa herë që ti jeton në një ambient të ri, aqherë normalisht ti fillon dhe eksploron me veten tënde se si mund ta përmirësosh këtë ambient. Kështu që, po, bëni një subscribe, sepse shumë video të tjera të bukura na presin. Unë dua t'ju puthë dhe t'ju përqafoj fort edhe t'ju them kalofshi sa më bukur dhe bashkimin tek video tjetër.